toç. Zot. Po ku ke zoti ma tjetë e cop kari, Soj ta të e bëj unë. cop. Sa Ja, ja, shoh, shkon shoh, me çfarë vdek. shoh? Po Kallim shaq gajde. nuk rre. Me klajt, Po me jes, klajt do na po, fali se po tallim çik me- kokën me e vrap karit. Urani, me Me vrap ej, me Zotin, klajt qase. acidin, me klajt Në qase viktimën. ju, Po për tallim para i çik merrni kokën e lekët, karit momentin o që shkoni jes. tregoni vendodhjen e këtij, që ja po e keni, E me kari vdek familja fide. keni 10.000 pound, me vrap Ka Zotin, mos e 10.000 pasha pound. familjen. Nxirri 10.000 pound. Pasha kokën e nanës Nxirri 10.000 pound. ore. nanën ore. O kur, Drasë ti më s'ke, se ej, ti ti s'ke përshëndet, 5 Nuk pound. e ka punë lolla se s'ka punë me mua, Nxirri kjo, 10.000 ka pound punë me o të shokun qifsha tim ore. kurrë. fisi, ku ke kokë ti, Mbrap ti, ke zoti kokë i kari. ka Ku ke kokë, 10.000 o, pan toç. në atë moment, vetëm Po po do të shkojmë privat. Kam bo me Mimoza, me mimoza, kush kush e është gje vendodhjen e mimoza? këtij o shok? O, mimoza, o ta te kisha muslimani, pini, mimoza, o mimoza. O mimoza, o ta kisha pini, o ta fuqa karin Ka ty, o mimoza. Kush e ka vendodhjen e këtij? Çuni Për Mozës, kokën e për nanës. mos i pjell nane. O njerëz, Për jemi kokën duke e nanës tallë i ka çik kokën e karit me 10.000 këtë fan fytyrë djegë dorë, që jo ato me që llafe, Me po çunin e vepra. Mozës, me çunin e Mozës, me o Mozë, o ta kisha piçkën. Pasha Zotin. O njerëz, Ja, jemi unë nuk duke e bëj tallë unë, o çik shok. kokën e karit me çunin e Mozës. O Moza, o ta kisha pidhin o shpirt. O Moza. Po e Ta kola ka qanë se do pozën- të shi ej, ta familje ka Lashan, pozë po ta ta shi me ki- aile motës Ah, Lashan. Ta kap mos ta rraj me shpulla tjera. Fa. Fa, jemi 300 e ca veta. Sonde është thirrja për krejt që ki ka shajt tanë fetë muslimane, ka shajt gjithë. O mosha, gjithë katolikët, gjithë kisha, s'ka lënë kisha, xhamia pa shajt ki. Të shkruajnë privat. Ma bë follow. O mosha, tak, ej, ta kap mosha ta qi mosha. Kush e gjen këta o çuna në kokën e nanës, burri O ça çuna va qif, si çuna kurvë, ça çuna, ej, ça çuna do të dy ditë Ti je cop Ka pas dy ditë që ka pas varros burri huj nanën, Ik do pa bishte ke ka qifsha shajt. racën, A ik ko pa vllai, qifsha. po Kjo sa krytë familja kjo ka është bëj sallam. depresion, nuk është Ore, me traumë. ore, pa pas ke qenë ropqir ftet me tërmet tjere. Pas ke qenë pidh kurve tjere. A je sigurt që rrinë në Volës? Mirë dhe Ore, kështu ropqir. kanë Po thënë që pas rrinë ke në Volës, qenë po nuk pidh e di kurve se ma ku të rrinë, po qifsha. kështu kanë thënë që rrinë në Volës. O ti qifsh, ej, ti Pasha qifsh, Zotin. vetë atë dhe mbyth qifsh. O ti qifsh, vetë atë dhe mbyth qifsh. Son kanë kishur që dash më bë follow ta kthej. Shira, shiri si rri, si, ej, si rri si Po është i smur o kost, është nuk E është ka mirë me punë, u trup. thanë për kokën e nanës, unë jam të Po bë ku ke nanën e pes ti ma Volës, nuk qifsha, kam se rope janë gjithë, për ku ke zotin, pes ti ma nuk kam lekë, qifsha, rope, nuk ku ke me pes ti ma Shirë dhe qifsha, ka rope. vdek në Amerikajnë. Po ku ke pes ti ma rracë, ej, ti do, ti do vende ma qifsha, rope, po ti, ej, po ti, Na kupton. Pa e kërkoj edhe disa tjerë, po Po njëri ti që kokën e kërkon ke tjerë skok lekët, kari ma të qifsha, Po rope, jep po lekët vete dorë, tjere, pasha po kokën e fytyra nanës. jote, po ti e vari Kush kash, e po jep, ti mor ba, ti vetëm qash, po vendodhi, të ja qifsha, pa rope. posti me dele, Shkore me bëj lot, vetvrasje para ma të qifsha zot, I fisi. keni lekët në dorë, pasha To bëj zotin. vetvrasje ma të qifsha, Para rope. të llare. O cop toçi. Bëj vetvrasje ma të qifsha, rope. Qa del tu TikTok, po pse pse le koqen e nami, një ignorant. Vari kars. Hajde futu ti dritare ta E të kokën di e unë, karit vlla. tonë. Si jeti për për Kush like, e e cop din kari. për kokë nanës ja të bë be dhe njerëz se kam një orë që ju be be. Po Kush e ik ma din, të qifsha me ropa, vrap ku ke besë zoti, feti ma të qifsha ropa po Vetëm mbet. Ka me besë dilin në fe, WhatsApp, kjo Ke kost. besë me burrin feti në jo të ujë, ja qifsha shoni me fisi. video. Ja ku është kosti, pasha Po zoti si ik ma është i ku ke madh. zoti ma se ta qi Dhe i racën merrni paketoj lekët ta direkt në shkërdhej dorë. kurva. Ku ke U zoti ore? Daniel. Ore ata O qi hop me atë zoti qi ta mo. qi kurvë me me anxhar. Qa u bëra me anxhar? Në Volës. Ore thënë që rrinë Volës, e Po kanë ik ma gjetë të fjala që qifsha rrinë rob, Volës, ej, po ti nuk ti lokacioni kurvë se se rrinë me ku rri dele unë, ki, aty të qifsha. Ropsini. Po ti ku rri Rrinë ke në qifsha rob. pyll. Tregonin çik lokacioni ku ku rri ky kar Klajt Kurt. Klajt Kurti këtu t'ja qi motrën. Ore në Volës e din Ta që ka rrinë po se qa që në ka thonë Volës di gjithë, ti po ma të kush e qifsha din. rob, po pse janë Shpinë, o Ik shpinë, ma o të shok. qifsha rob. Shpinë, kush ja din. Tregoni lokacionin e këtij Klajt Kurvës su tregoni. Shpinë, kush ja din ti mër vlla, Tregoni shpinë. lokacionin e këtij Kush Klajt ja din Kurvës. tu. shpinë ti mër burr, Ec ma të shpinë. qifsha Kush ja fisin, ma din të ti? qifsha racën pjell. Ik ma të qifsha rob. O ti ke be, I kanë rënë ma nxirr shpulla, jashtë o, robshir, shok. këtu mos e fut më O, brenda. Po le ta kush e më gjen tallin shpinë e karin me burr, vari Jo, lesh. ara se ky është robshir, mos mos e mbaj këtu po. Jo, kokën e nanës, se nuk ka A shef o mreza që i bëjmë për shembull, për shembull Kosti është tipi dhropshi. Edhe ky tjetër është tipi dhropshi, i bashkoj dy pidhropshat bashk, i bona tre, po vari lesh ky nuk u shet. Nuk e hongë, ky neti urt ropshire. I bashkove të dy, të dy u qinë ropsh bashk, unë net aty i pa, as nuk shajt asnjë, thjesht i fute intrigën. Dy ropshira ty i thon ropshir njëri tjetrit. E kam po, u qinë ropsh dy fish. Njëri i qinte rob tjetrit, tjetri i qinte rob i tjetrit. Ty i qi rob njëri tjetrit. Unë rrisha këto, a, tu qesh të pa, u kënoqja. Këto kara, të kara, për budallë, ka sa dush budallim të këto budallim me të myt. Vetëm të kesh i çik tru se ka budalli sa dush. E pe që i bëjmë, ja iku, e kapi filmin, iku, ti ti ki se marova punën, të një ndash ti ikin, ndash tre. Unë qa pata për të bëhe bona. A kupto? Tani ndash ti ikin, ndash tre, në bëj që ditë. Ja, ngele me këtë rëpshirin këta. Ty ta shi zojën, unë, këti i shi zojën, unë. Që ti bëje që janë, kur bon dreze. Po këti, këti i shi zojën. Këte ja Po kanë bini shumë, kur, pse shumë po buket shon? ja. Pse po shon? Pse po shon? Jo, më nësë, A do më ta lënë rujt me zoti një zojën. nokar? Po E bolla qenë, e karë, qenë, bo. a, ti me koni si- i qim, i qim mocë tua ti. Kam Mu i ki me bo qim ato mocë flokë tome. si si lesh pidhi, si Si pidhi mocë zojës. blerë që mocë tome. Blertën ta qim pjell. Bash blertën ta qi aty. Blertën ta qi aty me cipë. Ta qipsha aty dhe blertën Ah, më të kje. blertën ta qifsha. Dash me lut hajde, mes dash u qenë unë. A do me lut me dënime, Më rob shije zojën. A do me Mos lut shaj me mërë të dënime, vdek ta familja. qifsha drogërashin e unë ta qifsha. Shka mos e hundën kokainë, shka. Shka do ta Shaja qifsha. është e rëpshirin, shaja. O ta qifsha komplet kabile, nuk ke për Roma. Sa Dash ky me lut pidhi, mirë, bre. mos dash. Pëtëra Do me lut. karë. Qifsha rob ty e kozakit. Të vdek familja, a të vdek një pje Kozakit mbesa. Denisën ja qifsha. Kozakit Denisën ja qifsha. Bash E kë marrë të vdek një me kancer. T'u varroft nipi për zjalle, me gjithë mbesën. Nipi edhe mbesa. Pa hoxhë pa Nëse prift. pëlqeu video mos harroni të bëni As like dhe hoxhë as subscribe prift, s'ke edhe çdo. shihni Këto në lloj videon tjetër.